Ende pa kaluar java është rëmbushur me prezentime kulturore të nxënësve të shkollave të qytetit. Qendra për kulturë do të jep shfaqjen premier pacienti Dr. Freudit me tekst të autorit kroat Miro Gavran, regjinës së cilës e ka bërë Dea Begovska. Në premierën e kësaj shfaqje do të luajnë Argjent Hasani, Berat Saliu dhe Elmedina Ameti. Skenografin dhe kostumografin i ka bërë Luan Zenki, ndërsa muzikën Enes Begovski. Argjent Hasani dhe Berat Saliu, të cilët në këtë shfaqje do të paraqiten si aktor, thonë se kjo do të jetë një shfaqje tetë interesante, grotesk dhe një prej shfaqjeve të guximshme që vjen në skenë nga ata. Ne e kësaj radhe po trajtojmë një temë të guximshme, që teatrat të tjera nuk i kanë trajtuar. Ky projekt vjen nga Shoqata Kulturore Fishta dhe mbështetet nga Ministria e Kulturës tani aktorët Gosti Varas. Projekti është i financuar nga Ministria e Kulturës dhe një mbështetje nga Komuna e Kostivarit, cilët i falemderojmë shumë për përkrahjen. Gjithashtu kemi gjetë gjutë përbashkërët edhe me Qendrën për Kulturë, e cila na përkrahu moralisht, na përkrahu gjatë provave, na përkrahu me ambientin dhe me skenografin. Shpresojmë që publiku do të jetë i kënaqur dhe gjithashtu Shoqata Fishta do të vazhdoj që të kontribuoj në mungesën e teatrit profesional në Kostivar dhe do të sjell gjithmonë shfaqje profesionale në Kostivar. Ka të bëj me dy personajet të njohura botërore, si që është Adolf Hitler dhe psikologu Sigmund Freud. Nësi e tyre gjindet edhe një vajzë, të cila e luan dashnoren e Hitlerit, apo Adolf Hitlerit. Shfaqja ka të bëjmë atë se në këtë rast Hitleri, si që përshkrua në vetë autori kroat Miro Gavran, ka të bëjmë me impotentën e Hitlerit, i cili në një mënirë nuk është i aftë për të kryer marrëdhënie seksuale me dashnorin e tij. Mirë po, kokëforcia e tij arrin drejt atij sa që ki nuk pranon se është faji i tij, gjithmonë duke gjetur fajin se është faji i dashnorës, e kështu që e kërkon trajtimin tek mjeku i cili ka ardhur enkas për këtë shërim, se a do arrit ta gjej shërimin me mjekun i cili e ka gjetur në atë kohë, do ta shihni shfaqjen ju vetë. Regjisoreja Begovska tha se me këtë shfaqje Kostivari po merr frymën kulturore dhe renditen ndër qytetet e pakta që vendos në skenë këtë shfaqje, e e shkruar me tekst për një shtresë më intelektuale. Prvi put sum u Kostivar i në moje ogromno zadovoljstvo e prifativ pokanata. Është hera e parë që vi në Kostivar. Kemi kaluar një proces mjaft të rënd, mirë po edhe kreativ, pasi që bëhet fjalë për një tekst mjaft atraktiv, me subjekte interesante, historike si Hitleri dhe Dr. Freudi. Bëhet fjalë për dy kontraste të mëdhaja, morali dhe amoraliteti, ku diktatori më i madh në botë po kërkon ndihmë nga psikiatri më i njohur në botë, Dr. Freudi, për ta shënuar problemin e vet. Nëpërmjet situatave komike do të shihet se problemi Hitlerit a do të zgjidhet apo jo. Kjo është një prej organizimeve të shumta që ka realizuar Qendra për Kulturë gjatë ditëve të fundit. Shpresojmë publiku do të mbetet i kënaqur nga kjo shfaqje sepse dispozitat për një gjë të tillë tani më ekzistojnë, tha drejtori i Qendrës për Kulturë Luan Zenki. Ka disa 45 ditë punë të cilën e ka bërë trupa artistike dhe afrohemi ka fundi të shtunën, domethënë mbahet në orën 22:10 pas iftarit. Premiera në salën e madhe do ta potencoj se për shkak të këtë mendoj metodologjisë së lojës apo karakterit të parapam nga regjisorja, vendet do jenë të kufizuara kushtimisht, të themi, dhe me thënë deri në 200 ulce, edhe për hir të asaj pjesës tjetër e publikut e cila nuk do të mund të futet në premier, do jepet repriza të hënën gjithashtu në ora 22. Premiera e shfaqjes Pacienti Dr. Freudit do të shfaqet të shtunën prej orës 22:00.